Përshëndetje dhe mirë se vini në emisionin Sportiv Arena. Jemi dhe sonte me fillim prej orës 20 këtu në Tribuna Channel, drejt për drejt me emisionin javor, ku theks të veçan do t'i kushtojmë vala Superligës dhe Gjiros së 26 ka sjell rezultate mjaft interesante. Edhe sonte një panel interesant në anën time të djathtë, trajneri i ndëruar i përfaqësuesve së Kosovës U19 Ramiz Krasiçi. Mirë se vjen trajner. Vjen po ashtu edhe futbolisti i dalluar i skuadrës Gjilanit, Armen Thaçi. Armen, mirë se vjen. Mirë se gjeta. Në anën time të majt, trajneri dhe analisti i futbolit, Faruk Statovci. Faruk, mirë se vjen. Mirë se vjen. Vjen po ashtu edhe kapiteni i skuadrës Lirisë Prizrenit, Meriton Korenica. Mirë se vjen. Shkojmë pa umburko me rezultatet dhe tabelën pas javës së 26, ku drita është shkëputur në plus 6 nga Prishtina, cila nesër e luan derbin lokal ndaj flamurtarit këtu në krye qytet. Regjia, lutëm rezultatet e Superligës fillimisht, ligën e pare kemi më vonë, do t'i kemi besoj ndërkohë. Këto janë Vllaznia Liria 0-0, Ferunik Elitrepça 89, po ashtu 0-0, Besa Drita 0-2, Lapi Gjilani 1-0, Vllaznimi Drenica 1-0 në Gjakov, dhe flamurtari Prishtina zhvillohet nesër. Shumë shpejt do të kemi edhe renditjen, po sa regjia ta ketë e gati. Trener, kur e shek këtë tabel, çka të bie në sy? Që kam bjën sy, është shumë interesant përshka kë vetë renditjes të tabeles. Drita është të shkëput, por realisht, mund themi, këto 6 skuadrat të cilat jenë preferëcu jarë zakonisht mirë, që në mesin e gjdo skuadrë ka shumë futbolist cilësar. Se thëtë, gjdo ekipe ka atë nivellin edhe kualitetin e tyre në veçanti. Ishtë duhet me qenë një diferencë, po jo shumë e madhe, si kjo. Pra fërsesht mes të parit edhe të 5 ose 6, në diri se shkojmë diri të Ferunikelia, atërë dhe të me qenë maksimum 3 diri në 4 pika, që të në momente ose më vërsisht prej ndeshjes e cila zhvillohet në moment. Por këtu është shkëput drita me plot merit, sepse një skuadrë e cila lu në kontinuitet, i shvizon momentet rastet e dopsisë këndështari që të skuadrave tjera të cilat e ndjekin, por në anën tjetër maksimalisht e shfrytëzon pozitën e vetë edhe kundështari me të cilën lunë, që nuk lejon ndo një befasi, edhe pas taj është bërë dhe kjo diferencë. Si që djetë, kemë pas shumë barazime, këtu në rallë të parë jënë oscilimet të mdojët të skuadrave. Të gjitha të skuadrat që ndjekin vendin e pare kërkojnë bën kampion, nuk uzojnë të lejojnë vetit komoditet. Drita ka pas vazhdimësi, 22 ndeshje pa humbje dhe shojmë në vendin e parë. Që të thotë, e ka majt atë kontinuitetin që është jarë zakonisht fështirë, sepse në kohën momentet caktume që skuadra e kapë një kriz edhe e ka atër atë luhatje që të thotë pak oscilime, por për fatë mirë që të drita nuk i ka leju vetës atë komoditet, kurse skuadrat përthuj se të gjitha i ka leju edhe bile-bile shumë komoditet, edhe aty është raj, së të thotë nivelli i ndeshjes ose lojës që e kanë pas ma heret, atë stabilitet, atë siguri, atë bindëshëm, edhe pas taj është jashtë zakonisht fështirë. Si në mos nëse luhet një ose dy loj radhazi edhe ki një rezultat jo pozitiv, që të thotë nga një barazimi, shko një humbi, atër është jarë zakmi shtirë të këthet. Ato skuadrat, cilat këthen, ose ri këthen, ato në skuadrat të fuqishme së të forte. Kjojnë do dhe pikërështë Prishtines, Farok, nga plus 4 nga drita, ta sheshe vete në minus 6, nga vendi parë, dhe pse nesër e thamë du të luajnë da i flamurtarit. Një kampionat interesant, jarë zakonisht interesant, me thëmë një prej kampionat dhe ma interesant në është ta pas lutës, me skuadra mjaft cilësore, sidomos 5-6 skuadrat e pjesën e më në tabeles, po më ndaj se kanë cilësi jashtëzakonisht mira. Drita ka shfrytzu shumë mirë mësë rezultatës dhe ekipeve tjera, si do mësë të Prishtinës në ndeshën kudër Vllaznimit, kur kë ka qenë duke hejsh në minutën e 90 për 2 minuta, pëson 2 goda dhe me atë barazim më ndaj se ka qenë ka largu vetën pak sa do api dritës, edhe pse më ndaj se kampionatit tash në vazhdim do tjetë shumë interesant, se kur dhjetë dhe gjitha skuadrat e pjesën e më do të ndeshën se cila me se cilin. Edhe këtu do të më varët se cila skuadrë dhe më në fund do i dalë në fund. Si të që tjetë me ndaj se një kampionat edhe për pjesën e për
mbetjen e ligë shumë interesant. Mendoj se drita, kom thonë edhe në fillim, edhe Prishtina të gjithë skuadrat, jashtëzakonisht me elitor cilësor, me ekip shumë kualitative, por nuk zënë fakti, me skuadrat të kumprit një prej Gjilanit, një skuadrat e cila ka qene kom organizume, një trepës të atëna një kampion, një kampion në fuqi, një Ferenikel, cili nuk kanë me të jashtëzakonisht në mrapa, si dhe që tjetë, mendoj se këta dy kandidat, Prishtina dhe Drita, kom thonë Armand, janë kandidat kryesor, edhepse ka ende në vazhdim gjithëllot kampionat. Armand, keni mbetur në vendin e 7, 39 pik, 4 më pak, më shumë se vllazimi që është në pozitën e barazhit. E ke prit që Gjilani të jetë në këtë pozitë, në këtë pjesë të kampionatit? Qysh prej fillimit sezonës, kur kemi fillu fazën, nuk e kemi mendu që dhe të besemi kaq poshtë në vendin e 7. Jemi 4 pik larkë zonës e barazhit, mirë po në kanë penalizu shumë gjëra, sidomos këtë pranverën, kemi zhvillu shumë deshet mira. Sidomos sot me Lopin, kemi zhvillu një për ndeshet me të mira në pranverë, kemi pas raste që ka mund deshet jetë 3-0 për neve, vetën pjesa por, mirë po ne e humbëm deshen për një raste, për një penaltije. Edhe në basë penaltis patëm roste, dominim e dominum totalisht luen, mirë po përna mungese e konkretizimit të rosteve përna ndërshkon dhe jemi këtu ku jemi. Në futbol nuk mjafton vetëm të bësh një ndeshjet mirë, zhvillash në lojt bukur, mirë po nëse nuk shënën atëherë mbetësht tu ku jemi. Më rejton, Liria ishte shumë ofër Dritës dhe Prishtinës, sigurisht nuk është tani largë, me gjitha të në dy ndeshje me Besën dhe Vllaznin, dy prej tri skuadrave të fundit tabeles, dy gabime, barazimet një pas njëshme dhe tash e sheni veten më largë se lideri. Po, bonam dy gabime, dy barazime ku mund të ishim më largë në tabel. Po, nuk është fundi, besoj që do t'i rikuperojmë me ndeshje që do vinë vazhdim. Po, t'i kishim fituar këto në dy ndeshje, besoj që do ishim ende më largë në tabel, por gjithka është e hapur dhe mendoj se lojrat në vazhdim do t'jemi edhe më largë. Do të jeni edhe më lartë mbetet shiet. Do të filloj me njëherë me materialet shikues të ndërruar. Shkojmë fillimisht në Podujev për të parë fitoren e Llapit ndaj Gjilanit 1-0 me golin e Mirlin Dakut. Llapit i ka mjaftuar një gol i shënuar nga pika bardh i Mirlin Dakut për të rëmbyer pikat e plota ndaj Gjilanit me rezultatin 1-0 në kuadër të gjirës 26 në Vala Super League. Në pjesën e parë nga dy raste i takuan se cilës skuadër. Qysh në minutën e 6, Llapi u tregua rrezikshëm me anë të Florin për Batovcit, i cili gjuan direkt në duart e portierit Donat Kaqiu. Në minutën e 19, Gjilani shumë lehtë ka mundur të shënoj gol me Betim Hajimusën, por ky i fundit treguat i ngathët me topin. Në të 26 minutë, Mentor Zhdrella tentoi nga distanca me një goditje të fuqishme, por pa rezultat. Rast ideal për Gjilana si lëshoj Hasan Hyseni në minutën e 34, ku për ballë portierit Arbër Beqirit dështoj. Pjesa dytë ishte më interesante, ku për pas golit të ndonë edhe dy karton të kuq, nga një për se cilën skuadër. Kjo periudhë nisi shumë mirë për Llapianët, pasi që në minutën e 57 fituan penalti, ku në zonë u ndan në mënyrë të paregullt Mirlin Daku. Dhe Daku mori përgjegjësinë e ekzekutimit të penaltisë, ku të reguaj sakt për 1-0. Pas golit vendaset kryuan edhe dy rastet të mira, së pari me zëvencuesin Festi Malidemën, e më pas edhe me Dakun, por që të dy nuk u të reguan të sakt. Gjuajtjen e vetme në por në këtë pjesë loj, mesafirët e kryuan në minutën e 75 me Armen Thaqin, i cili në mënyra akrobatike gjuan afër shtyllës pingule. Dy minuta më vonë të besuarit e Tahir Batadinës mbetën me një lojtar më pak, pas në të shkimit me karton të kuq, pas dy të verdhëve të Ilir Blakqorit. Në fund të sfidës, Llapi ka mundur që në përmjet Ali Demës të dyfishoj shifrat, e cilë të shtetë të realizojnë në një pozit e cila më letë është të shënuhet se sa të uqet. Kështu përfundimisht, Llapi Gjilani 1-0. Pas përfundimit të takimit, kapiteni Ilber Kastrati u ndëshkua me të kuq pas dy të verdhëve për shkak të protestave në drejtim të gjyqtarit kryesor Selim Isufit. Me këtë fitore, Llapi grumbullon 42 pik në vendin e 4,
ndërsa Gjilani është në të shtatin me 39 sash. Po nuk ka qenë ndërshta letë ta fitojmë këtë ndeshje, duke ditur se jemi dy skuadrat ndërshta të barabarta me cilësi dhe me lejtarë. Rastisht Gjilani s'ka qenë me pikë njëjta me Llapin dhe i sot, dhe në këto momente. Këna qenë dhe mesëm gjatë gjithë ndeshjes, që mos pësojna gol, ndoshta si skuadër jena me sulmin më të mirë në Super League, këna shënu shumë gola, por këna pësua gola shumë. Ka qenë gjatë gjithë javës, këna punu në raportin defaziv që mos pësojna gola, të jema të vëmendshëm, më të kujdesshëm, ja rritëm objektivit, realizuam një fitore shumë të rëndësishme në këto momente, na prapë besojna në titull të kampionit dhe pse jena në vendin në pozitën e katërt. Unë i kisha thonë që në ta në kona kemi qenë ata që kemi pasë ma shumë rashte për me konkretizu, mirë po tje ke pa që ashtu edhe dhe tje që ashtu që shkothu shte, po mu i me thonë që një takimi mirë, një ndeshje e mirë, me shumë akcione, me rritëm, ma shumë rashte kemi pasë nase kundërshtari, mirë po u denun për një penalti. Në javën e 27, Llapi shkon Liris, kurse Gjilani e pres Faronikelin. Arment, humbje 1-0 tha që nuk e mriduat. Thash edhe të qëndrejmë robatim në fjallëve, do është ta ndeshën e vetme që nuk e këna meritu me humbë, ka që ndeshë asët. Kemi fitu ndeshë e këtë sezon që ndoshta edhe nuk e kemi meritu me fitu, kemi fitu në minutat e fundit, minutat shtesë. Mirë po sot... Me flamurtarin, me Lirin, pasaj edhe me Vlazin, dikur minutat e fundit. Mirë po sot nuk e kemi meritu me humdeshjen, përshkak se kemi pas raste, po më dhe në storje, kemi pas edhe loj, dominim, së domës pjesën e dytë, Llapin a ka rreziku vetëm për mes kundërsumleve, sepse ne u vërstullim gjithë në sëllim, mirë po nëse nuk shënën, atëherë këto shkojnë poshtë dhe jemi këtu ku jemi. Trener, ke qenë skeptik nëse Llapi do ta mbaj pozitën e parë edhe atëherë kur ka qenë kampion vjeshtore. Shohim tani në vendin e katërt me 42 pikë. Një koment për pranverën e Llapit? Është problem kur të falësh realitetin se njerëzit mendojnë se ke inati. Unë kam thënë edhe më herët se cili e shën atë kondën e vet futbollin edhe analizon atë kondën e vet. Unë e kam analizuar edhe di Llapi ka ka mranda për mranda, i di cilësit e Llapit, i di që ka punohet Llap, me keqarë dhe se jem vetë Llapian edhe, po në futbol nuk ka lidhe. E di, jem konë shumë i bindu që Llapi nuk ka fuqi me mbojt venën e parë, pra ato jem konë 1000% i sigurt, e kom po dhe sot ndeshen, ndeshen e ka fitu sot me fatë, është shumë e vërtet, e kom po gjithë gjithën e kom për cilë. Gjilani ka dominuar në gjitha aspektet, është e vërtet se në futbol kur nuk shënën edhe pësën, kjo është me futbol gjoja me rëndë. Si të që tjetë mendoj se kjo është situatë reale moment, për momentin e Llapit. Sot është deshtë Llapi të pak të në pëmënej Gjilani është deshtë dale pa më poshtë nga stadioni i Budijeves. Mendoj se Llapi, këto ka këtë e ka këtë fëqia e Llapit është kjo, nuk ka fëqi ma shumë. Nuk mund me përballu fuqinë e Dritës, të Prishtinës edhe sidomos të dy skuadrat të cilat janë jashtëzakonisht me cilësi edhe me organizime me gjitha dhe shumë sene tjera. Sot Gjilani mendoj se është dëmtu, kjo është mendimi jam. Pa dosh me i ato, du me analizu një gjë që më ka ra shumë sy pas përfundimin ndeshës me fishlimin e fundit gjyqtarit përmi 500 tifoz futën mbrenda në fushë dhe nuk dihet se cilët janë futbollistë apo kush është. Kjo është një vërejtje, për organizimin apo për njerës që janë kompetent për këtë gjë. Nuk është të lirushme se nuk dihet, nuk mund me hiqë dhe i për të thënë jo zërtarë mbrenda për mbrenda fushës me fishlimin e fundit gjyqtarit. Kisha pas dëshirë të shqyqojmë nëse ka mundësi edhe sheni se sa njerës futën mbrenda fushës me fishlimin e fundit gjyqtarit dhe nuk dihet aty qëfar sigurie ka mo ekipa kundërshtore apo kushdo qoftë që është atë. I dim që ka pas pak natësi, është zakonisht më e rrëth asoj penaltis, gjithë futbolistët e Gjilani të ofrun ofër gjyqtarit, po ku din ti se kush ofruat në gjithë atë masë kër futët në fushë. Unë mendoj se kjo më ka rënë syse dhe është e pa të lirushme. Do të kemi pamjet shumë shpejt. Si dhe që vjetë kjo është e jona me diskutu, e aty në është tjerve me përmërsu këto që nuk është mirë që mos ndodhë hera dhe tjera. Trener, mendon që Llapi mund të rivalizoj me Dritën dhe Prishtinën për titull? Ja, ka u prastin që dhe thëtë
Shumë gabime në pranverë. Po shumë gabime, po në kohë puna është si çeka edhe më herët, është puna e kontinuitetit, thotë ndeshjeve, kampionati është 33 ndeshje. Nuk mundesh me luajtur vetëm pjesën e parë, po flas tash në aspektin e ndeshjes. Ndeshja është 90 plus vazhdimet, s'mundesh me luajtur ndeshjen vetëm pjesën e parë 45 minuta, ekzistojnë edhe ato 45 minuta pjesës dytë plus vazhdimi. Thotë është ai kontinuiteti i ndeshjeve, thotë. Pregaditja, por fondi lojtare, por janë shumë faktorë që ndikojnë aty. Ata njerëz të cilët janë mbranda skuadrës, përreth skuadrës, e njohin skuadrën, çka i mungon, pse i mungon. Po maja e thjeshtë është të bëhet një analizë e thukë të thellë, që thotë me njerëz kompetent të lapit dhe të shohim ku jemi, çka kemi bë, ku është gabimi, si duhet me përmirësu gabimin, të shosh dhonë, janë vetëm që do thotë edhe 7 gjiro, është bëjë shkëputja, kontinuiteti i lapit është në ramje që thotë, si që pa me dhe sot, me një zero, me një fatë, një ndeshje mjaftë e mirë, mjaftë cilësore, por jo bindë se lapit, bindë se ka qene e Gjilanit, edhe është jashtë zakonishtirë, në vërtet është e pamundshme që thotë, kapët me këtë pjesën e nalë që thotë me Prishtinën dhe Dritën, mendoj që këto dy skuadra, eventualisht, Liria ka upë një rast që nuk i mundet ndoshta mi, mas njën ndoshta 10 vite, mi o rast i til, që thotë sepse i ka pas në dy deshi jashtë zakonisht, të vëlletëshme të kapët, sepse Besën edhe Vllaznin e Pozharanit. Besën vendës e Vllaznin të rënë neutral në Gjilan. Pa, vendës i neutral që të thotë, po është edhe skuadra që është ra prej ligës, unë e mu i mi përgëzu ata djemë, Vllaznin çfarë motive dhe çfarë dëshire, që të thotë për të lujt një ndeshe dhe për të fituar një ndeshe ndaj kundështarit si është Liria. Me ato në dy ndeshe që të kishë qenë me njëre kapsi parë që të thotë ndoshta edhe ma mirë se Prishtina. Por Prishtina si Prishtina i ka po do gabime përthuj se filestare që është për mu mjaftë e quditëshme sepse sa të ku do e një Josën është një trener me të vërtet me pedigre, ato... Do dalim të Prishtina pasit të shojmë materialin. Atër, regjia të shojmë atë momentin për cilin diskutoj zotri Statovci, besoj që kemi nëse jo shkoj me penaltin e cila e kalën Gjilanasit të pak nëqër, do të shojmë në ekran shumë shpejt edhe penaltin me cilin Lapi e fitoj ndeshjen, tani do të kemi edhe për sëritjen, këtu shijet dueli, nuk e di, Armen, qëfar më ndonë? Unë nuk e di këtë penal referë e ka ndollë përshkak të kontaktit me dorë, apo përshkak se kapitin njën ka qenë tukë dhe Mirlin dhe është rëzun të. Unë kam qenë aty direkt edhe ka posë kontakt nga dy lejtore të kontakt me dorë. Edhe prej kapitinit tonë edhe prej Mirlindit. Bile Mirlindi bazdeshës thamë me dorë e avansova tupin për pora, e mora tupin. Mirë po Selimi e ka cilësu t'il që penalti. Êshtë edhe kapiteni skuadrës e Gjilanit që më shkruan këto momente, është e emisioni e përshëndesim Ylber Kastratin. E jep deklaratën e njëjtë, thotë që kërkoj sëqarim nga gjyqtari, me gjitha të aj si pas Kastratit nuk diti t'i tregoj. Duke thënë, pra thotë Kastratit që Daku ka luajtur me dorë në zonë. Këto... Gavim e gjyqtarëve vazhdimisht përsëritet në Faruk, jemi në xhirun e 26 dhe besoj që e kanë dorë në këtë tabelë klasifikimi edhe gjyqtarët. Po është e vështirë kur ndeshja përfundon me vetëm një gabim. Është e vështirë për Gjilanin kur Gjilani humb ndeshjen, humb 3 pika për një gabim i gjyqtarit. Unë mendoj se nëse vetë gjyqtari ka gabuar dhe boza asojna që ka pomë dashnë, nuk jem analista me vlerësuese, janë tjera analista që vlerësuese në ka qenë apo s'ka qenë. Si të që tjetë mendoj se nëse është bo gabim, është bo gabim edhe është ku ndeshja. Kjo është gabim Ironi dhe gjyqtari dhe me honë ka... Gjyqtari ka vendosë ndeshjën, takimin e ndeshjës. Si të tjetë mendoj se sot Super League nuk gudzojnë ndodhen këse gabimesh, edhe pse mund me ndodhë, po kënë mendoj se... Këtë avrësi që ka qenë gjyqtari ofër këtë kontaktit, nuk është do është gabuhet, nëse veç ka gabu. Por si që të tjetë mendoj se është gabim Ironi i gjyqtarit nëse është vendosë, nëse nuk ka qenë penalti dhe është vendosë ndesha me këtë penalti. Trener, shohim Gjilanin pozitën e 7. Një koment? Po, është e çuditshme, se me të vërtet e ka një ekip jashtë zakonisht mirë, edhe një ekip shumë cilësore.
kam pas mjaft stabilitet në pjesën e parë. Kam qenë një skuadrë, po thuj se ndoshta edhe me stabilitet më të mirë gjatë asoj pjesës së parë. Aty ka ndikuar shumë faktor, nuk do më kthim mbrapa dhe nuk do më i në problematikën e vet ekipës edhe klubit, po mendoj kanë bërë disa gabime të cilat nuk i falet, që do thot në këtë pjesën e dytë personazhi do me cek rastin e Armendit, edhe ndoshta disa faktor tjerë të cilë kanë ndikuar ndoshta drejt për drejt edhe në kvalitetin e ndeshjes, por edhe në atmosferën e mbrëmshme. Shiqoni mirë, asë një skuadër në Evropë, në botë, nëse nuk ka harmoni edhe atmosferë mbranda ekipës, nuk ka cilësi. Që thotë, nuk mundet me pas kvalitet edhe rezultate. Haroni, një person, x personi, cili e prish atmosferën, krijon një huti mbranda ekipës edhe klubit, do të destabilizohet klubi. Varësisht prej momente, do tjetë ajo pjesa e parë, pjesa vjeshtore ose pjesa pranverore, do të dikoj drejt për zdrejti që të thëtë në rezultatë dhe në ndeshje ose në lojtë të skuadrës. O shtë të quditshme, por shiqeni, ka ndodhë që një skuadrë cila ndoshta ka qenë në mesin e tabeles, me një harmoni dhe me një atmosferë që të thëtë ka lujtë të gjithë për një dhe një për të gjithë, një rikëthyje, që të thëtë edhe me vendin jo të mirë nivellit të mes tabelit, po me një atmosferë dhe një motiv të jarë zakonisht të mirë dhe të fort, është këthyje dhe ka në kapë që të thëtë kontinuitetin e ndeshjeve dhe pastaj, është shumë problem, nëse një ekip e kapë kontinuitetin, është jarë zakonisht të fështirë të mundet. Pamvarësish, a do të luna e skuadrën jashtë ose më brenda, që thëtë e kanë bindin që s'ka kush që i mund, është kanë bindin që s'ka kush që mund e të godhë me dhënë, që thëtë jebë motiv shtesë, edhe nëse ndërkohë ndodhë dishka jashtë ekipa, edhe mbojnë që mos për me rikëthyrë rezultatit, që thëtë prej rezultatit negativ, të bëjnë rezultatit pozitiv. Aty të regohet forca e ekipët edhe klubit, e sidomos atmosferës më brenda ekipës. Edhe në Mirë Faruki, kur kanë qenë një periudhe, kanë pas një ekip i jashtë zakonisht të mirë, një atmosferë të hatashme. Edhe kanë lytë në kontinuitet. Krejtë kjo ndikon drejtë për drejtë në rezultatë edhe në ndeshje. Si e ki një atmosferë të shëndosh më brenda ekip edhe në klub, atërë mos u friko. Ndoshtë do të ketë kriza, që është e natyrshme. Mirë po, duke qenë bashkuar, kaluan më letë pëngjesa. Shumë më letë edhe pas taj ka pat kontinuitetin, atërës ka kur që i ndonë. Armend, ta diskutojmë pak këtë problematikën e Gjilanit, faktikisht e tifozët skifterat nuk po vinë më në shkallët e stadiumit, është një situatë komplekse, vështirë, ndoshta edhe për të komentuar, e sigurisht ka ndikuar edhe të lojtarët, ndjeni këtë atmosferë të ftohtë, të brisht? Normal që mas shumë të preksoj situatë që gjendet klubi, prepsojmë një futbolistat më rënda fushës. Përshkak se problemet që përndodhin jashtë fushës, nuk po është motivi, nuk po është ajo dëshira që ka qenë më herët, përshkak se po dhjem problemet, ne edhe e fitum deshin kotër me zërë, jo në kalume, prap ka qenë njëta. Kemi fitu me Vllaznin, prap ka qenë njëta, sot humbëm, prap është njëta. Duhet gjindet një zgjidhje nga kjo, sepse... Cila është zgjidhja më mirë, që pas të jetë, duke ditur edhe rrethanat, pas të qenë klub? Po, për këtë, janë zyrtarë të klubit, duhet bisedojnë me trenerin, me tifoz, gjindet një pike për bashkën në zvete, sepse kështu nuk shkon. Për shumë, jemi mbrojtja me e mjën ligë, dërso jemi në pozitën e 7 në tabelë, dhe të rezikun për zonën e barajit. Nëse nuk fitojmë në ndeshën vazhdim, atër jemi një prej kandidatëve me Drenicën, Vllaznimin, që do të luftojmë për mikë zonës barajit. Duhet të ulmi gjithë zbosh, ka të në klub, të gjemi një pikë për bashkët, një pajtim e zvete, që s'poko deri këtu 7 ndeshët që kanë betë, vazhdojmë bashkë, pas taj... Faktikisht, skifterat kanë... Qëndrimi tërë është që nëse nuk plëcot kërkesa tërë, në falë Farok, nuk do të vinë asë në derbi. Tash, nuk po duhet jam bojone... Do shta një thirje për tifozët nga tinkët? Nuk po duhet jam bojone asë trajnerit armënurit, që pikrisht aja ko problemi me tifozët, asë tifozëve, sepse unë jam futbolist dhe mu më takën të luajnë brenda vijav. Ato probleme presë që t'i zgjedhën zbosh ko ata dhe t'i këthejnë tribine, sepse na unë e jashtë zakonisht shumë, sidomos të gjirot, normal, nëse ata nuk vinë derbi,
nuk do ta kisha quajt atë derbi sepse pa tifoz tribina do të jetë thotë dhe nuk do ta ketë jeshinë vet. Edhe Gjilani dhe Drita, unë kam pas fat jim në Dritë kam lujt, një vjetë e gjysë, edhe vendi në Gjilani është ashtisoj. Është problem kur publika dikton me ta bëj ekipin ty, kush më arë dhe kush më i. Kjo nuk kërkërkërën botë. Qohën 3 vetë, 4 vetë a publik, dojna me i Karbonorin, dojna me i Farukun. Jo më rëpur kush jeti me i Farukun. Ti jeti fëzë, e jo t'i është më arë me përkroj ekipin, ti nuk përzi është politik klubit. Që ashtu ka posë kohën dritë kur t'i fëzë dhe kanë ditë kontratën e Farukut sa i ka morë pare. Ku ka kjo në futbol modern? T'i fëzë i dhjet e ka venën e vetë, trenerin ka venën e vetë. Trenerin ka kush e këqyrë, janë zërtarët e klubit të cilët e paguin. Ata e këqyrën e ka besu trenerit Mourinho. Po normal, ata e vlerësojnë rezultatën edhe punën e trenerit. Nuk mund me vlerësu një shikuës, ndoshtë aje veç e ka ishet futbolin me sy tjetër, dënë me vlerësu Arman Mourinho, apo Faruk Statuesa, apo kush do të quaf tjetër. Unë me ndajsi, edhe në Dritë dhe në Gjilan, kjo problem ka qenë këtë gjatë. Edhe në Dritë është njësaj, edhe në Dritë të fëzë këqyrin me u përzije në punë që nuk ju takoj. Këtë rast është edhe të fëzë të Gjilanit. Nuk mujnë ata me vendosë a shkën Arbënori apo nuk shkën Arbënori. Unë jam për me gjithë një zhjithë Gjilanit se është për mkatë, është shumë eron me lejtarë që kohë dhe me organizim që kohë dhe me mbranda për mbranda klubit me këtë pozitë. Edhe mos shkoj një Gjilan me këqyrë për 10 vetë, 10 shikusë, është eron. Po si të që djetë, ata duhet të këqyrë në punën e vetë. Nuk duhet më përzije në politikën e mbranshme të klubit. Mendoj se mas miri e analizojnë aktert e klubit. Kryesia e klubit e analizojnë trenerin se a ka punën ti e vlerëson, a ka sukses apo ju. A e meriton me nejtë, a meriton me shku. Se këtu mas tjeti trenera ndrojnë kësuk, tu se kam problem heq. Po ti nuk mënesh, tash nuk janë, unë të garantoj që nuk janë këti fëzë me ndru armërurën, apo që është problemi të armërurën e sështë, që është të kemi. Po janë 10 vetë, 2-3 vetë në ashto, që si ka pilqu e fort, edhe tash ti hajle të ahiku. Po jo më rëbunë, nuk shkanë që ashtu se nëse është problem. Në plot drejtë, ki Faruk, do të kuptohet njere, po i trenerë nëse hupë një ndeshje, që dhe thëtë, a 90% ndeshjeve ka qenë në kontinuitet, jashtë zakonisht mirë, që të ndeshje kualitative, pavarësisht nga situatë pozitës ku janë, se une përthuj se mas shumë të e kom për cilë Lirin edhe Gjilonin, edhe Prishtinën. Gjithmonë kam pasë ndeshje të mirë, kam pasë një kontinuitet të jashtë zakonishtë, që të ka pasë një atmosferë jashtë zakonisht mirë, atash për njëre për ndryshon aja, për çka, pse, me plët drejtë ko Farukut, djetë zdo kush ku e ko vendin. Njerës kompetent kanë me vlerësu punën e trenerit, po shqit që të thot edhe ndeshjet, dhe loj paracitja e futbolistëve në fush, aja është tregu si maj mirë i mardhonje mes trenerit edhe e skuadrës, që të thot, djem po luj jashtëzakonisht mirë, kanë që të thot, por shpeshe ndodhin do faktor që ndikojnë drejt për drejti edhe në rezultat jo kvalitativ, ose jo të mirë, që të thot, kjo Romja e Gjilonit. Por nëse, ata e dojnë klubin, ekipën, po kjo është, më falin shprej, po kjo është banalitet, përshka këni rastit në Ferizaj që ndodhi, tash do të këtë ekipa me pësu edhe, ose me largu trenerin prej pozitës të udhëjësit. Përshka? Për që varar shqyë? Letë kryet kampionati, ullëm, nëse kem atë pikën e përbashkët, atërë do të vazhdoj matutje. Nëse është ofendu dikosh, shikusi, po tash edhe shikusi e ka ofendu trenere shtu me radhë, zdo me thonë që do të me pësu që tash komplet skuadra, sepse ka një skuadrë mjaftë mirë, me një vëdhe që e jashtë zakonisht mirë, pozitive. Pikë vendimtarët të kampionatit. Po do të më ullë edhe me kryjë këtë punë që tha edhe Armendi, është jashtë zakonisht shumë korek ngaj. Unë jem lejtarë, unë jem brenda vijave. Këto punë i kryjën që do thotë kryesia klubit me tifozë edhe me trenë ullën, edhe normalisht është një pjesë e kryesis cila miret me, si zakonisht, me tifozë. Ajo pjesë tjetër do të ullit edhe do të bëjnë një vendim dheri fund kampionatit të përkrojët skuadra. Për çka po vjen tje? Po vjen për trenera, për skuadrë? Ose për individi? Po vjen për komplet skuadrë? Së tash për shkak një individi, tash ti dosh me bojkutue skuadrë. Mendoj që është pa logikshme edhe jo normali, jo regull. Komplet skuadrën e përkro edhe në mesh në fund kampionatit, atëre shien rezultatet edhe e bjen vendimin kryesia e klubit punën e personi që të për momentin Arbënori, cili është, unë mendoj, me plonë si qëritet e jem të fotë, jashtë zakonisht një punë,
e mirë, kualitative e arbënorit, u dhe që jashtë zakonisht mirë, shumë stabile, ta shion do faktor tjerë, ato zbën asmi cek, por mendoj që stabiliteti i Gjilanit edhe shumë ndeshje që i kom pa one, ka që nivel të duar. Sot, një trener i cili punon jashtë zakonisht mirë, s'ka stabilitet që të thot edhe, pa gjithmonë nuk mund është të thot gjithmonë edhe me qenë nalt. Shumë faktor ndikojnë, nëse marim qëto skodra tjera tërë, që ka me thonë për ato. O dush me morë shamo dirinë, prezrenit. Nëse desh një trener është desh me shku, është desh me shku blendi shkomi. Realisht nëse është për me shku. Po kërësia e Lirisë, prezrenit, e ka analizu mirë, i dinë rrëthonat ma mirë, që janë mbranda për mbranda klubit Lirisë, ka deshtu upë me besën që realisht është desh me mujtë mbranda vendas, 2-2. Ka deshtu kundë një ekipi i Romë për i Ligës, Lozinës për Shëronit. Me gjithatë, paraprakisht ka bërë së bundë mirë. Po me gjithatë, e kanë besimi dhe blendi shkombi. Edhe duhet me posë. Se merën kresia e klubit mas mirë e din rrëthonat, pse ka ordhë dhe të deshtimin ndoshta me besën edhe me Lozinës për Shëronit. Unë si tifoz nuk i di problemet mbranda, se tifoz dhe këqyri në lojnë veç në fush kur vjenë. Do të me analizu pak ma gjënë se do senet tjera që jënë branda për branda klubit, cilat kërësia i din. Unë të garantoj që mene kërësit, se cilat kërësi, mene reagon nësë është fojt e trenerit. Unë mendoj se Blendi Shkomi është një ka qenë një futbolist, jashtë zakonisht kulminant. Do dalim dhe pas të Liria, qëndrojmë. Armen, ndeshtër që është të diçka, ndeshtër ishte duhur të trenerit? Ndeshtër diçka që tha, i pat fjallë shumë e vend Faruku edhe trajneri Ramez që gjithë se cilë duhet ta shikojnë punën e vetë, si një futbolistat fushti, tifos që janë tribina, gjithashtu edhe trajneri Arbënër. Të pak të një bëjthire që këtu 7 ndesha po të co kanë bëjtë dherën fund, të bashkuëm i këtu të zhvillujmë të ndeshën mjën matë mirë, sepse ne jemi ata lejtorë, aj klub që sezonën vjeshtore nuk jemi posë umbje të gënë 3-0, Umja pola qenë me Feroniklin Ndrenas, jemi po ata futbolist që kemi fitu derbit, kemi fitu ndeshet matë forta, nuk kanë mundër të në mposht, thuaj se asë kosh, duhet të gjemi një zgjidhje dhe këto 7 ndeshet të vazhdojmë zbashko, pastaj janë ata kryesia klube që vendosin, apo e mbojnë trajnerin, apo në mbojnë njëve futbolist, apo jo, gjithë shkanë vërët nga suksesi. Është mirë që këto shtanë ndeshët t'i zhvillojnë bashkumë dhe pastajnë gjithë se cilët t'a shikojnë punën t'unë. Sigurisht, dhe në fund t'i sezonit paktën. Atëherë nga Podujeva shkojmë në Gjakovku, Vëllaznimi ju falë sëresh Lek Vulës dhe një goli ti për të fituar një 3 pikësh me shumë vlerë anda i Dranicës. Vllaznimi ka marrë 3 pikë shumë të rëndësishme ndaj Drenicës duke mposhtur minimalisht 1-0 edhe me 10 lojtarë në fush. Edhe një herë tjetër, futbollisti në top form Lek Vula ishte heroi kuqezënive që shënoi golin e fitores për t'i gëzuar tifozët në stadiumin e stërmbushur të Gjakovës. Pas 14 minutash lojë, ndeshja u bë shumë më e vështirë për vendesit të cilët mbetën pa portierin Altik Muaxhiri pasi u ndëshkua me karton të kuq. Si të qoftë, ishin gjilmoshat Ersim Gojani që realizua në minutën e 24 për mes Vulës. Në fundin e pjesës së parë, për Drenicën provuan Kreshnik Uka e Gent Hamiti, por nuk u treguan të sakt. Në pjesën e 2, Drenica ishte skuadër shumë më e mirë në fush dhe kishte mundësi të arta që të barazoj rezultatin ma dje shpërdëruan edhe një penalti. Ishin vendosit që të parët rezikuan në minutën e 50 me Vulën goditja e të cilët shkoj mbi port. Kundër përgjigja e Drenicës erdhe për mes Hamitit 5 minuta më vonë. Brenda një minuti, portieri Gecaj u tha jo tentimeve të Abazit e Mziut. Në minutën e 70, Drenica fitoj penalti pas ju ndalë në zonë Osman Mziu nga Ilir Syla dhe gjyqtari Gent Snuza të regoj në pikën e bardhë. Nga 11 metra dështoj Gent Hamiti. Pas këtyre mundësive të umbër ata mysafirëve, vendesit kanë mundër të shënojnë edhe golin e dytë, por Neziri priti goditjet e Dushit dhe Krasniqit. Vllaznimi ishte me fat edhe në kohën shtesë, pasi goditja Drilon Osmanit përfundoi në traversë dhe kështu pikën mbetën në Gjakov me gjakovarët që fituan derbin kuqezë pasi Leka i dha vulë këtij ballafaqimi. Pa dyshim që kartoni kuq na prishi shumë punë, mirë po nuk është hera parë që ne edhe me lojtar më pak shënojmë. Kjo është ndeshja tretë me radhë që me lojtar më pak në fush shënojmë.
kartoni kush na ka prish shumë punë, me gjitha ta duhet respektu edhe falendru djemët për një loj shumë të mirë, për një loj shumë durushme, sidomos në aspektin taktik, për arsye se në futbolin e sodit jesh me një lojtar më pak është diçka e madhe. Si do që tjetë, një fitore me mund, një fitore e cilin e realizu me punë. Në fakt nuk shkojnë ndoshta kartoni kush i vllaznimit, ndoshta na prishi lojë. Vërtet, ve fillon shumë ndeshën mirë, ndoshta në atyre minutave që ishin me 11 lojtarë, ndoshta kishim edhe ne posedimin, ndoshta më shumë topit, por në momentin që e mori kartonin e kuq sikur te lojtarët, sikur u kriju një bindje që ndoshta s'kemi nevojë me dhon 100% se do ta fitojmë ndeshin. Ajo u treguishin futboll, do të mësohemi që do të luajmë edhe me 9 edhe me 8 lojtarë tu të lim njëjtë sepse futbolli nganjëherë ta kthen shpinën. Nuk e bën edhe penaltin. Në javën e 27, Vllaznimi që është i nënti me vetëm një pikë më pak se Drenica, që është e teta, është mysafir i Trepçës 89, ndërkaq Drenica e pret flamurtarin. Trajneri Vllaznimit që fiton edhe pse nga minuta 14 ishte me një lojtar më pak në fushë. Po, Vllaznimi është me të vërtet befasie e kësoj pjesës dytë. Mendoj që prurja disa futbolistëve, sidomos ardhja e kryetarit të ri, Agim Canës, ka bënë atmosferë në veçanti dhe është bënë harmoni brenda ekipës edhe brenda klubit, ku çdo futbolist pe maksimumin. Pastaj është janë rregulluar çdo të kushtet për ndeshje si shrit një fushë e mrekullueshme dhe shumë sene ose gjitha sene përreth që shkojnë. Mendoj që është stadiumi i stërmbushur si gjithmonë. Stërmbushur si gjithmonë, por mendoj ajo pritja, që do thotë kundërshtarit edhe përcjellja është nivel të duhur, që do thotë jashtëzakonisht mirë. Ka pas shumë mangësi në të kaluarën, tash është pa, që do thotë një organizim i shkërcyeshëm, por përmbi të gjitha mendoj që është një skuadër e cila ka guxim, po luftojnë, por në të njëjtin kohë edhe fati i përcjellë. Mirë thojnë që guximtarët edhe fati i përcjellë. Edhe me të vërtet është ashtu. Ta luish një loj 75 minuta pa një lojtar, 80 me kohën shtesë. Ajo është e pamundur. Edhe ta fitosh, është jashtëzakonisht vështirë, ose e pamundur. Por, po shihet shumë qartë, edhe pas penaltisë, që do thotë që kam pas kundërshtari, Drenica ka pas një penalti, prap një fat për ta. Po edhe këta vazhdojnë me tutje, që do thotë, jonë të luftuën dy fronte, jonë të luftuën edhe për kupë, në pjesën tjetër janë të luftuar që të thotë për eksistencë, edhe ma përkujtonë Feronike në një kohë ku luftojshin për eksistencë, atë njëtin kohë luftojshin për kopë, edhe një pjesë e kryesisë ishin të gëzushëm që na shkum finale, edhe e kishin përqëndrimi ma shumë të kupë, ja i thash leje kupën, pekëshirim kampionatin, kjo është ma e rëndësishme, sepse kupa është kupë, por kampionati jo diçka tjetër, është në veçanti, se këtu nese del një ere, bjen një ere, për mu rikëthyjo është jashtëzakonisht vështirë edhe shumë e kushtueshme. E kështu që Vllaznimi me të vërtet me një organizim të shkëlqyeshëm, por edhe me paraqitje të shkëlqyeshme të gjithë futbolistëve dhe skuadrës, megjithatë mos ta harrojmë edhe trenerin i cili i jep të shpirt ekipës edhe punën e vetë që e bën, po shihet në fushë, është për çdo lavdë. Një punë fantastike nga Gujani, trener të luash 80 minuta me një lojtar më pak në fushë dhe të fitosh. Te Vllaznimi Vlena ja thonë ja trimin, gjithmonë e përqell fati. Këta po linë në njërë trimnurën shumë, janë të angazhumë jashtëzakonisht shumë. Mendoj se Vllaznimi është shembull i mirë në këtë pjesën pranverore se si duhet luftuar për ngjyrën e klubit. Gjitha aspektet, edhe organizimi me ordin e kryetarit, domthonë nuk diskutohet me disa prurje, po mendoj se ka lojtarë të cilët aty pjesa dërmuese e futbollistave ja dhon maksimumin apo 100% dhe unë mendoj se kjo është ajo pasqyra më e mirë se si duhet mbrohet ngjyra e ndonjë klubi. Çfarë mund të themi për Drenicën ndërkohë e pat një penalti në dispozicion e humbje dhe atë nuk arriti të marr pikë edhe pse 80 minuta me një lojtar më pak në fushë, më tepër në fushë dhe rrezikon sigurisht vetëm një pikë më tepër se Vllaznimi. Vërtet, është e çuditshme sepse Drenica ka treguar që do të ndeshje të mirë edhe lojë të mirë. Ka qenë një ekip jo shumë kvalitative në aspektin e individëve, po e ka një ekip që thotë është homogjene, një ekip e mirë, të cilat din me lojë futboll, por kjo pjesa që thotë kjo pjesa e dytë
e pranverës nuk i shkon ashtu si duhet. Kanë fillu që thot me qalu, kanë fillu me, pa, me bo cilime që janë shumë të rezikshme dhe përshi shumë kjo që kanë pru vetën në pozicion të fështir. Me të vërtet do tjetë jarë zakonisht fështir, po me gjithat e prapë mendoj që kanë atë kvalitet që do të lërgon nga kjo zonë, sepse disa ndeshe nuk i kom pa shumë, disa ndeshe i kom pa që po thëmë, ka lojtë mirë, ka një stabilitet, jo në atë nivelin shumë të lartë, po e ka një stabilitet, po kjo ramja që dhe thëtë në disa momente ose në disa ndeshe është rezikshme, sepse dhënë me ditë që në që fanë pozicion. Edhe sidomos me ditë kone kanë kundështarë, me kone polinë që dhe thëtë kundështarë, direkt atërë duhet të jipet jo 100%, sepse kundështari lënë në Shtipja e 110%. Së të ashtë ajo diferenca për më ju shmangë reziku që të bjen në atë pjesën e barojit që është e qudishme dhe është o jashtë zakonisht e fështirë. Atër, kalojmë tani të gabimi Liris që luajti Baras me Vllaznin në udhëtim 0-0. Ndeshja pse javës së 26 të valas Superligës ndërmjet Vllaznisë së Pozhëranit dhe Liris ka përfunduar ashtu siç edhe nisi 0-0. Në terenin e rënduar të stadiumit të Gjilanit, për shkak të rreshjeve të shiut, mysafirët dominuan dhe krijuan më shumë derisa edhe vendësit patën rastet e tyre. Të parët rrezikuan Prizrenasit përmes Florent Avdylit. Bade Kalteri duke ndër përgjegjen me sulmuesin Almedin Murati që quajti plagësh nga kjo pozitë. Pjesa e dytë ishte shumë e hapër dhe atraktive. Në minutën e 56, premtoni Sufi bukur gjeti në zonë Arment Kastratin i cili gjuajti lartë në diport. 3 minuta më vonë, meriton Koronica lëshoj këtë projektil nga distanca mirë, po topi u ndalë në shtyllë. Më pas, Ibrahima Tungara humbi ekuilibrin në momentin e fundit dhe gjeti vetëm rjetën e jashtme në portën e zbrazët. Për sëri Tungara, bukur u shërbyen nga Zenel Gavazaj, por topi i ti nuk gjeti askë prej futbolistëve Prizrenas. Brenda 5 minutave për mysafirët provoj Artur Magani mirë, për në të dyja rastet nuk u tregua i sakt. Në kohën shtesë të sfidës, Ymer Hoxha dridhe traversën. Por fundimisht, Vllaznia 0, Liria 0. Nuk kemi iluzione se ne jemi në pozicionin e fundit, po më rëndësi është ekipi jonë të tregon karakter, të tregon një angazhim, dhe jo se ku në ndeshën që para prake kundër Gjilanit, sa do përmirësua e dhe unë jam i kënaqur për këtë angazhim, dhe normal se u shpërblim edhe me një rezultat që është pozitiv. Ndoshta rrethollat kanë mu që edhe ekipi Liris të marrë diçka më shumë nga kjo ndeshje, edhe ekipi jonë, po megjithatë unë po mendoj se është epilog real. Pa tjetër, se thatë dhe ju, një pjesë të parë të dobët, do të thoja, vazhdojmë të vuajmë dhe të luajmë gabim me ekipet që janë në fundin e tabeles. Sot bëmë edhe një gabim tjetër pas ati me besën në fushën tonë. Se thatë dhe ju që pjesa e dytë ndryshoj, por futboli është gjithmonë 90 minuta, këtë jam munduar t'ju shpjegoj dhe çunave, që futboli është 90 minuta. Për Lirin, ishte ky barazimi i dytë me radhë në kampionat, derisa Vllaznia nuk di për fitore në 5 ndeshjet e fundit. Më rejton, që farë ndodhi me Lirin, sa po mënduam që edhe një skuadër tjetër do të futet në valën e titullit me Dritën dhe Prishtinën, do shpërluat për Zrenasit, duke marrë dy barazime me Besën dhe Vllaznin. Po, prapë nuk i shfrytëzuam ato rastet, cilin mendoj se do ishim ende më lartë. Bëm një lojë jo shumë të mirë në pjesën e parë, u këthim pjesën e dytë me një mendoj shumë raste. Nuk i shfrytëzuam dhe mbeti loja 0-0, por ti kishim shfrytëzuar maksimum, besoj që do ishim më mirë. Edhe në pjesën në vazhdim do të kishte edhe më shumë motiv, por si dhe që tjetë, mendoj se në vazhdim do t'i rekuperojmë ato qëfar kemi gabu dhe t'esim në ecurim pozitiv. Si është atmosferën në skuadrë pas këtyre dy gabimeve, besoj dëshpruse që nuk e shfrytëzuat këtë rast shumë të vëlletshëm? Po, është pak dëshpruse, por nuk me atmosfera shumë e mirë dhe presim lojen të e ardhshme të rritet edhe më shumë motivi dhe të fitojmë.
Shfaq shenja papikurie kjo skuadër, në momentin që afrua klasifikimit, kret klasifikimit, e bën dy gabime të pafalshme besoj. Pafalshme. Situatën, sidomos me këtë ndeshje në Gjilan kundër Vllaznisë, me nere, që dhe thot, logaritni edhe 2 pika, 45 pika, e kaloj ke Prishtinën për momentin edhe, që dhe thot, ashtë të ofrë, përthuj se në gjithë me Prishtinën edhe me dritën, edhe normalisht nëse e ki kundërshtarin shumë ofër edhe ndeshin që e lunë, ato e din veçaj që ka përjetu, a që se ka përjetu, nuk edhen. Që dhe thot, që e ki kundërshtarin ofër, mbra pa shpinës, atëherë edhe ndeshjet nuk mund të luajë me atë siguri ose mos të me komoditet, me atë bindje që do ta mbush edhe këtë kundërshtar. Që gjithmonë ke dikon mas veshit. Si të bëhet një diferencë atëherë, keni lloj, mos të komoditeti, po siguria, po edhe normalisht e bën një atmosferë dhe e motivon lojtarin për më shumë me kalu edhe këtë pengesë të radhës. Kam pas rast të shkëlqyeshëm, është befasueshme që është lejue të i kjoj rasti, sepse Vllaznieve që është ra. Në poshtë lapin jashtë, vjenë barazur me besën në shtëpi. Në shtëpi. Këto e në do gabimet që thëtë pa përvojës. Mos tonë pa pjekuris, po pa përvojës, sepse në këto raste do të gjinët mënyra për me fitue. Nuk do thëtë me ndeshje ose me loj të bukur kvalitative. Do të mi marë 3 pika. Mënyrat të ndryshme, normal, sportive, por jo me loj të bukur, sepse për një ndeshje të fort, të mirë, edhe fitu se jashtë, kur vjen shpidosh me ditë që është jashtë, zokë një fështirë, të luët ajo ndeshje, sepse lojtarja që thotë lartë edhe mendoj që me neve nuk ka. Dosh me gjithë mënyrën, por do të me pasë edhe përvoj, se për njëri që nuk ka përvoj, atërë është jashtë, zokë një fështirë, t'i këthen t'i ullë lojtarë, po është edhe të vazhdojnë që thotë njëtin kontinuitet të luin, me edhe ma mirë, se sikur se ndeshin e kalume dhe t'a fitojnë ndeshin. Ajo është jashtë zakonisht fështirë, sepse nuk ka përvoj, edhe këto gabimet që thotë ndodhin edhe pa përvoj, ka ndodhë dhe të trenerat që kam pas përvoj, por në mënyrat të ndryshme, po kjo është shumë kjarë, së të rast i cili e kanë pas është i pa falshëm, sepse i afrosh me njerë kundërshtarit, pastaj me njerë lunë shpi, kapësh, që do të motivi o shtesë, organizimi, pastaj në shtëpi, atmosfera, publiku, e shumë gjëra tjera, që do të e bëjnë atë që kundërshtarit do të frigohet pak, edhe nuk do të luajnë në atë mënyrë që do të thotë të sigurt, sepse e ka një mrapa që mundet edhe me i befasuar. Kjo është e çuditshme. Është shumë e logjikshme. Mirë është që është optimizmi të meritoni që po atë na do të rekuperohem të gjire të erodhës, po a konë malet me mujtë besën e pesë e Vllazninë e Pozharonit, apo është malet me mujtë lapën e Prishtinë dhe dritën tash, si mas meritoni, edhe pse në futbol nuk dhjetë asë njerë. Mendoj se Liria dhe lapi është gëzu para kohës, ka qenë 4 pikë para dytit sezonën gjeshtore, kurse Liria me fitoren e lapit ka minu që është bukampja. Kej ka kushtu. 4 pika, Liria e prezidentit, unë mendoj se për 7 gjire nuk o shonë me i këthy. 4 pika tarta që Liria e kalon vetën më ropa. Me 4 pika, Liria kështë e me qenë 47 pikë. 3 pikë ma shumë se Prishtina, kurse 3 ma pak se Drita. Atëherë kështë me vendus direkt nëse vjenë. Po tash Drita pak ka, ma komë, është largë 6 pika, me një lojë ma pak Prishtina, kurse Liria, unë mendoj se, e thalë dhe trenerë mërët, e ka hu për rastin, ndoshta 10 vitit e arshme, s'dije të i vjen për kjo rast me shfrytzu. Do të shojmë një moment interesant, ku tifozët e Vllaznisë të ndonin të shpërqëndronin, bledi shkëmbe në gjatë intervjisës ti. Në fushën tonë? Në një reagim interesant, kjo është momenti, ju bën me si tifozëve të Vllaznisë. Ndryshoj, në fushën tonë, se thate edhe ju që pjesa e dytë, ndryshoj, dytë. Është shumë mirë, pasi që e dim që Bledi ka qenë një lojtar shumë i mirë dhe ka tregu vlerat e veta, po edhe si trener është shumë motivus dhe e kërkon gjithmonë më të mirën në çdo stërvitje dhe jemi shumë kënaqur pasi që ai gjithmonë e kërkon të mirën dhe na jep motiv më shumë për me punu. Një tjetër ndeshje që u mbyll pa gola ishte ajo mes Feronikelit dhe Trepqes 89. Shkojmë me materialin që vjen nga Drenasi dhe rikthehemi me diskutimin këtu.
Ferru Nikele dhe Trepsha 89 i kanë darë pikë duke luajtur bara 0-0 në derbin e gjirës 26 të Vala Superligës. Ndeshja zhvillua në stadiumin Recep Recepi të Drenasit ishte dominuar nga mysafirët, por që nuk arritën tek fitoria. Në fakt 20 minutë që i parë i takoi Niklet që kontrolluan lojen, por pa rrezikuar portën e 89-shit. Pas kësaj periudhe, Mitrovicasit lëshuan dy raste ideale për shënim me Otto Gjon. Së pari në minutën e 23, goditjen e Gjon e priti Fata Maloku, e pas një minute gjuajti pranë portës. 3 minuta nga fundi pjesës së parë, minatorët kërkuan penalti në këtë aksion, por i të njëjtin mendim nuk ishte gjyqtari kryesor i ndeshjes Tefik Maloku. Fraksioni dytë nisi shumë keq për lojtarin e Trepshës 89, Muharrem Jasharin, i cili pas një lëndimi u desh të shoqëruaj nga autoambulanca për në spital. Në të 54 minutë, Lapidar Ladrovci rrezikoi me kokë, ku gjuan mbi travers. 2 minuta më vonë, Nikli kërkoi penalti, por edhe këtëherë heshti Tefik Maloku. Për Drenicasin nga distanca, me një goditje tentoi Yll Hoxha, por pa rezultat. Në minutën e 4 të shtesës, Ilber Maloku ndëshkua me karton të kuq, pas 2 të verdhëve. Përfundimisht, Ferru Nikele Trepsha 89, 0-0. Pas 26 ndeshjeve, Ferru Nikele dhe Trepsha 89 kanë nga 40 pikë dhe përkohësisht pozicionohen në vendet 4 respektivisht 5. Gjithsesi ka dominuar loja pozitive e jona. Sigurisht kemi nevojë që të përmirësohemi, edhe kampionati është i fortë shumë. Diferencën e bën vetëm pikët, distanca pikëve që ka që kanë skuadrat që po udhëheqin, por po të shohësh prapë edhe pikët janë i tregus që skuadrat që janë që luftojnë për barazh ose më poshtë janë shumë afër, kështu që kjo tregon që ka konkurrencë, madhe dhe ne shkojmë motivin që forcojmë anët pozitive që ka skuadra edhe evidentojmë metat individuale, metat edhe në përmjet saj motë shpesojmë që përmjësohemi nga ditë në ditë. Mendoj që sot u zhvillu një neshe shumë luftarake, me dy skuadrat mendoj që nga më të mirët e superiores së Kosovës. Në fakt ne kishim objektive për të fitu neshen, edhe Ferru Nikele kishë objektive për të fitu neshen, po që të dalësh kampion duhet të fitosh jashtë fushë, edhe që të fitosh jashtë fushë duhet të nosh. Ate që kërkonin e nuk ndodhi, edhe pse unë mendoj që sulmuesi edhe humb raste, po normalisht mendoj që Gjoni sot duhet ta kishte shënuar një gol, megjithatë nuk është vetëm ai faktori në Thojza që nuk u shënua golin, ne duhet të kishim diktuar më shumë në lojë edhe duhet të kishim futur që në fillim me mentalitet fituesi, pra që do thotë të imponojë kundërshtarët lojën tonë. Në javën e 27 të Vala Superligës, Ferru Nikele shkon Gjilanit, kurse Trepsha 89 e pret Vllaznimin. Kthehemi në studio, derisa diskutimi në studio vazhdon edhe kur ka materiale. Trener, çfarë mund të themi për Ferru Nikelin dhe Trepshën 89? Besoj pozita zhgënjyese duke marrë parasysh kapacitetin që kanë. Po, është e vërtetë. Për të dy ekipat mendoj se pozita nuk është ajo se çka kanë brenda për brenda këtu. Mendoj se Ferru Nikeli ka prej ekipeve ndoshta më cilësore në ligë, sepse ka ardhur në këtë pozitë, është ata e dinë ndoshta më mirë. Po unë mendoj se Ferru Nikeli dhe Trepsha është dështim ky kampionat për të dy ekipet. Marrën përgjithësi organizimin e cilësinë që kanë, mendoj se është prit më shumë për të dy ekipeve. Që po në themi për këto dy skuadra, trener, ishim duke diskutuar edhe para misionit, kanë skuadra shumë mira, por jashtë mire. Jashtë zakonisht mire, tash edhe nëse i preferuemi edhe trenerave që jenë orë nga Shqipëria, unë e kom pa edhe Trepçen, kemi qenë zbashkon, kom qenë me përfasusën në Turqin pregaditje, kurse këta kanë qenë pregaditje me skuadrën me Trepçen të atë në unë, kanë zhvillu disa ndeshe jashtë zakonisht mire, paracitje me dhe skuadra shumë qitësor atje, por ardhja që të thëtë edhe vazhdimi i kampionatit pranverës me dërtet pak zhgënjus, por mendoj që ma zhgënjus është Ferru Nikele, t'jemi shumë sinqertë, mendoj që për momentin Ferru Nikele ka ekipën ma stabile, ma të mirë, ma kualitativa, unë mendoj ashtu, edhe është me dërtet zhgënjus, sepse panvarsisht treneri fillon kampionatin edhe ndrot, treneri është për mua pa logjikshme.
nuk më i me kuptue pse ndrot treneri pas 5-6 gjiro ose 6-7 gjiro, s'ka lidhe, pavarësisht. Treneri do t'jetë që të në kontinuitet. Treneri ndrot, dhjetë kur ndrot. Sepse një skuadrë e tillë, me shumë lojtarë kualitative dhe një ekip, që të me përvoj shumë stabile, të me qenë me treneri i cili veç ka fillu përgatitjet, është komponu skuadra, edhe që të thotë, fillon vazhdimësi ta bjen formën e skuadrës edhe kontinuitetin. Mos të harrojmë diçka. Jon 16 gjirë të pjesës 2 që të pranverës. Mos 5-6 gjirë e ndrojë trenë, jon edhe 10 gjirë e tjera, para mendoni. Për nuk është ajo një gabim drastik që të thotë, është ra 4 umbi ose 3 umbi rodha zi ka 4, tash duhet me ndryu trenerin për shkak për me ndryshu diçka. Po ne të përkatësuar në 5 ndeshje 2 humbje. Po në të vërtetë 2 humbje nga Liria dhe Drita. Në të vërtetë, po dëgjoni mirë, mos harroni diçka. Pej fitorëve nuk mëson asgjë. Do po i tregon treneri me përvojë. Pej humbje e fiton diçka. Edhe aty fillon me marr mësim edhe me korrigjue. Mos pori vet veten, pastaj që do të edhe skuadrën. Që aty bëhet ai përfitimi, që thot plusi ose madhësia në skuadrë. Që aty bëhet ajo ndarje që thot këtu kena gabu, qka kemi duf, këto. E bëni analizë këtu me bashkëpunëtor të vetë, edhe normisht me futbolist. Ku kemi gabu, ku kemi qalu, qka duhet të ashtu të jemi bo, ku duhet mu përmirësu, ku duhet jemi pak ma stabil, ku duhet dishka me ndryshu nëse është nevoj, për pozitin ose për ndë një futbol, nëse është nevojshme. Filon treneri për në pregaditje, edhe tash për njëra pëndrojmë trenerin jo s'ka suksesin. Suksesin, kur kryet gjusëm stinori, ullëm, bisedojmë, i thëmë, na kemi kërku vendin e parë, ti e momentarisht vendin e 4 është më suksesit, ose vendin e 2, ose vendin e 3. Dizhoni, më saroni të shka. Vetëm këj vendi i parë edhe fitu si kupës, kanë me ngritë atë kupën, atëre do dorin të gjithë tjerë deshtusë. Shumë atë mdojnë, vësimë mdojnë. Nuk kështë ashtu, apo kuptonë, sepse nuk mund të gjithë më bë kampion. Jënë faktor të ndryshëm, por nëse paracitja ekipës, edhe skuadrës është nivel të duhur, edhe luftohet deri në gjirën e fundit. Unë mendoj që knasia e kampionatit është aty. Edhe duhet me jekë njëre për gjithmonë këtë ves, mas 5, 6, 7 gjirëve, 8 gjirëve, pendrojmë trenerin. Dhjetë kur trenerin mundet mundru nëse 4 gjirë rrodha zi bën humbja, ako një ekip fantastike ose një ekip jashtë zakonisht të forë shkëtqyshme. Po me pas ekip mesatare, asatere nuk ndrohet. Kjo është esenca e kryesive të klubit, do të me kuptu dishka, që t'i ipet, jo mundësia, po t'i ipet besimi i trenerit edhe të shkojnë deri në fund. Kjo është probleme, se mas keqë të përpësojnë futbolistët. Se unë, për shambu, jem trenerën tashë dhe filozofia jam me filozofinë e trenerit jetër në dërshan. Tash, ku mund futbolisti mrena jo, ose mrena 4-5 dite me morë filozofinë e trenerit jetër? Mrena sezonit 4 sezonit 4-3 sezonit është problem. Mendoj se problemi më i madh tani po i bën bora kryesore, po i bën futbollistave, të cilët kanë vështirë më adaptuar me filozofitë apo me strategjitë e trenerëve të ndryshme që pëndrojnë nëpër ekipe. Unë shoh një tash me Moshan, ndoshta për dikon është banalitet, po që e shes City. Pi një super ekipe hupi Liverpooli 3-0 në Ligë Kampionëve, pi 2-0 me pi të mbron ndeshja hup 2-3. Çka do të më bëj City? Mi thon se Guardiola është pish bie. Nuk shkon rreth, është pak më. Është problem. Unë nuk më thon gjithmonë. Në klubet e Kosovës duhet t'inkuadrohen njerëz profesionalista, njerëz sportista, njerëz që e njohin këtë lami. Se të na e thamë me përgjësin të plohet jenë përzije gjonat, i kam përzije disa gjonat të cilat nuk mujnë, edhe unë e kam qefë dhe senet tjera mi ditë, po nuk mujnë mi ditë. Ju morë me qëtë punë du mu morë, do të me konë senet e ndome. Nuk mundet një klub, një super ligë me egzistue, me këqyrë mbrana për mbrana kërëzis, asë një sportist, apo asë një ishë futbolist nuk e ka mranda për mranda, bordit klubi. Qush me posë suksesi? Suksesi mund më orë rasesh, suksesi aja mund me të mojtë një gjira, dy gjira, tri gjira. Kampionati është gjatë, janë 30-30 gjira. 30-30. Është problem me të mojtë. Por atë arsye, duhet me pëkon njerës kompetent, njerës profesionalista, edhe trenerit duhet me qenë komitativ me ta, kur bëhen problemet, ta shumë kur dolin problemet, ku i kemë problemet, qka duhet ndryshojmë, zboshku me bordin, po mi posë njerët ato kohatë që njojnë atë profesion. Nuk më nështë ty me po, unë trener profesion me kam kretorën, apë kam drejtorën, apë kam tjetërën, njeri
që punon me tendera. Çka me diskutua ato mune? Mune vynë njerës profesionalista, si trener jëm, po si jëm vetë, i kam edhe mështetje tjerë, që ata më dimojnë mu se është qëllimi përbashkë, është qëllimi suksesje i ekipes. Unë mendoj se kjo i vynë ekipeve në Kosovë në përgjithësi. Atëherë shkojmë nga Drenasi sepse koha po fluturon dhe do të shohim fitoren e Dritës që fiton pas një dekade e gjysmë në Pej ndaj Besës 2-0. Drita ka vërcuar edhe më shumë pozitën e parë. Të besuarit e Bekim Isufi triumfuan me rezultat 2-0 në Pej ndaj Besës. Ndeshja e vlefshme për javën e 26 të valas Superligës nisi më mirë për mysafirët të cilët rrezikuan me Haxhin Ezirajn e Liriton Lecin. Në minutën e 21, Bardhë Kalterit kaluan në avantazh pasi asistimin e Gjevdet Shabanit e ktheu në gol në Ziraj. 8 minuta më vonë, Astrid Fazliu e dyfishoj e përsi në Gjilanasve me këtë gol të bukur. Deri në përfundimin e pjesës së partë, dyja ekipet patën nga një tentem. Fillimisht Limani Misafirve i u afrua golit, por topin nga Via Fatale e largoj Kuqi. Në anën tjetër, Gjeraj tentojnë nga largësia, por gjuajti drejt e në duar të portierit Rezhepi, kështu që pjesa e parë përfundoj me përsin e Dritës prej 2-0. Në vazhdim, futbolistët e Besës e kishin më shumë topin në këmbët e tyre, por nuk arritën të krijojnë asnjë rast të mirë që së pagu të shënojnë golin e nderit. Në anën tjetër, Gjilanasit u tërhoqën në pjesë fushën e tyre dhe tentonin kryesisht me anë të ndërprerjeve ose kundër sulmeve të arrin deri te goli i tretë, siç ishte rasti me Bujar Shabanin i cili goditi plagësht. 2 minuta para fundit të kohës së rregullt, përparim Livoreka qëlloi shtyllën. I njëjti futbollist provoi edhe në këtë rast, por pa i arritur dot qëllimit dhe rezultati mbeti i pandryshuar për të mbyllur 2-0. Mendoj si pjesën e parë humbëm lojën ku mjaft nuk kishim posedimin e topit, nuk kishim në gjendje ta posedojmë topin as në aksion, në një minutë kisha thonë ashtu. Në ato detyra defanzive dështuam, Drita e kishte iniciativën e plot. Gjatë pjesës së parë shënoi dy gola prej gabimeve tona, domethënë prej mos renditjes si duhet në repartin defanziv. Po, pjesa e parë ishte ajo te cilën ne kemi menduar dhe kemi punuar gjatë anë javës. Dhe mendoj se krijoja komoditeti në pjesën e dytë, po unë mendoj se në pjesën e dytë Vesa na vuri në vështirësi, posedoi topin, kontrolloi lojën, pati disa goditje, kështu që ne nuk duhet lejuar të lëshohemi ashtu në fushë dhe duhet të luajmë për 90 minuta. Në gjirën e radhës, Besa përsëri luaj në Shajin Aziz Islami, por në cilësinë e mysafirës të Prishtina, ndërsa Drita e pret Vllazni në Gjilan. Drita që fiton trener, ishte duke na thënë diçka interesante para se të shohim këtë material. 2-0 plus 6. Drita, domethënë, ka jetë drejt qëllimit. Besa, një Besa cila me plot probleme si gjithmonë, si jemi mësuar me po vitin e fundit sidomos. U mendoj se kjo nuk i ngjon Besës, po unë kam thënë edhe më herët, e tham edhe tash. Në moment që përzihet politika në për ekipet të futbollit, domon nuk ka radhë. Mendoj se Besën e ka komplet komuna, kuvendi komunali Pejës, edhe me probleme ndryshme prej vitit kaluam, ka zhvilluar disa ndeshje me junior, tash ka filluar me vones, prap kanë probleme me pagesa, prap kanë probleme me disa probleme mbrenda për mbrenda klubit, edhe mendoj se ka qenë e pafuqishme kundër Dritës, një Dritë e cila pedin qëllimin edhe nuk është dosht, nuk ka guxuar të gabohet. Mendoj se Drita me plot merit e ka fituar këtë ndeshje. Trajner nesër, flamurtare i Prishtina, a mund të nëzjerë probleme skuadra kuqeze e Prishtines, duke ditur që ekipi Mireliosës është futur në një kriz në rezultatesh? Po që si nuk mundet, është loj, është futboli. Nëse qesim në Peshora, tërë ditë kush është skuadra. Ma e mirë, ma kualitative, në zdo aspekt, ma e pregaditën dhe ma cilësore. Por më brënda ty në vijave, shpeshre ndodhë që ajo nuk e ka vlerën kur fillojnë ndeshje. Kështu që mund t'i bojnë probleme, po jam mëse i bindën që Prishtina dhe t'a kalon këtë penges, dhe t'a bashkan gjitet me nere dhe një 3 pikë shmanal, dhe t'a ketë shumë fështirë, mos t'arojmë, sepse flamurtori dhe t'a maksimum në këtë ndeshje dhe normal dhe t'a mundot së dhe t'a bojnë një befasi, por në nënë tjetër Prishtina e ka bo gabimin që e ka bo, edhe
mendoj që janë këfill, në të kuptimin që kjo është treni i fundit ta bëj një gabim të tillë, edhe duhet mundohen maksimalisht në këndeshjet tin me një seriozitet pa shoqë dhe ta bëjnë ndeshjet në favorin e tyre dhe shpresoj që do të ketë një ndeshje e mirë dhe normalisht në 3 pikë shi hartimit Prishtinës. Atëherë ju mbetën borxh me tabelën e klasifikimit, regjia shumë shpejt do të shfaqë në ekran edhe tabelën ku tashmë skuadra e Dritës është në pozitën e parë me 50 pikë, plot 6 më shumë se Prishtina që është e dyta me 44. Në pozitën e tretë vjen Liria me 43 pikë, shumë shpejt do t'i kemi edhe në ekran pas rezultateve edhe klasifikimin pas xhiros 26, kemi një lider si që thash e Dritën me plus 6 pikë. Nuk e di, regjia nuk kam komunikim, a kemi tabelën, po kjo është, isha duke dhëmë në vlapin vendin e 4 me 22 pikë, me pas në pozitat 5 dhe 6, Ferunikeli dhe Trepçat, 89 me nga 20. Në vendin 7, Gjilani me 39, në pozitin e 8, Tani Drenica me 36, në vendin e 9, Vëllaznimi me 35, në pozitin e 10, Besa me 18 pikë, i 11-i Flamurtari me 15 dhe Vllaznia në vendin e fundit me 12 pikë. Meriton e prisni llapin çfarë pret nga ky ballavaçim? Po pres një angazhim maksimal të lojtarëve dhe besoj që do të përgatitemi maksimalisht për ndeshje pas atyre barazimeve që bëm, besoj që do i kthejmë atë besimin fitore dhe të vazhdojmë deri në fund dhe të shohim çfarë do të ndodhë deri në fund. Një ndeshje e vështirë me Gjilanin, ju pret me Ferunikelin, Val, ju pret në Gjilan? E vërtet, na pret në ndeshje shumë e vështirë, më i me thonë me skuadrën, një prej skuadrave më cilësore në ligë. Kemi tash dy ndeshje të rrallës, i kemi e vendas me Ferunikelin edhe me Trepçën të Athenon. Kemi një përparësi, më i me thonë, përparësi shumë të letë, që i luajmë se vendas, mirë po nuk duhet të bazohemi, nuk duhet të noshme ato dhe këto tri pikë që kemi humbë sot me Llapin t'i kthejmë me Ferunikelin dhe ta fitojmë ndeshjen. Atëherë ju falenderoj shumë që ishit këtu, suksese në vazhdim. Faleminderit. Shkojmë me marketing, shikues të nderuar, do t'themi edhe për pak për të qëndruar në futbollin ton, mirë po shohim për pak minuta marketing.